mund të funksionoj që të marri macet dhe automatikisht do të na qetësoj. Ankthi, ajo që quhet ankthi. Kjo është ankth. Kjo është ankth, sepse këto janë problematika, nuk kusht se janë problematika 100% respiratore. Pra, ti ti jesh me koll dhe të mbash një mace këtu, nuk kusht se macja do të trajtojë nga ajo gjë, por kur ke një ankth, kur ke luhatje psikoemocionale, pra mbajtja e një mace, kalimi ose të kalosh kohë me të, ta mbash afër, ta ushqesh normale që të qetëson, normale që të shton oksitocinën të gjithë dhe ju mase keni djuar. Dhe deri shikusi që oksitocina është hormoni i afrimit, hormoni i dashurisë, hormoni kënaqësisë, dhe kjo prodhohet nga disa qendra, të cilat qëndrojnë në hipotalamus, në tru. Dhe oksitocina është hormoni i afrimitetit. Dhe nëse ti kalon kohë me një krijes, madje ne kur i shikojmë në rrugë, i afrojmë i afër dhe i duhet që t'i japim diçka, jo më ajo të qëndrojë në shtëpi. Pra nuk është macja në atë kuptim që ne themi është dinake. Macja përse përket vlerave shëndetësore që në trup, që ka në trupin tonë janë me të vërtetë të mëdhaja. Dhe çfarë është bërë? Është kjo në zemër që është bërë në vitin 2018, është një studim tjetër që është bërë në klinikën Mayo, në pjesën e qendrës universitare të Arizonës, sepse klinika Mayo është ndër klinikat më të mëdha në Amerikë, që merret me studime, që merret me verifikime rastesh. E kuptoj. Dhe aty ka bërë që mbajtja e macës redukton dhe alergjitë tek fëmijët. Nuk është risk për t'i shtuar alergjit? Nuk është risk për t'i shtuar, redukton pjesën e alergjive respiratore. Pra ato që quhen indikacione për bronkospazmolitik, pra problemet me kollën, problemet respiratore, rinitet alergjike, po themi që ka efektivitet dhe në qetëson pjesën e sistemit tretës. Pra kur qëndron në pjesën e kraut, kur qëndron në pjesën, kur afrohet, imagjinoni, me këtë ka dhe shumë historira, ma ka thënë dhe një ditë nëna ime, nuk jeton më. Tregonte një histori me një shoqe të saj që ishte një vend shumë i ftohtë, këto janë historira, e kupton? Edhe për teleshikuesit ta tregojmë në mënyrë që thotë, siç thot populli, aty ku ka gjë nuk ngelet pa gjë. Po po, jo, okay, okay. Janë okay. Ishte mbajtur macën. Ishin dy udhëtar. Një udhëtar nuk ose kishte mace, pra kishte rroba, por ishte me të vërtetë shumë ftohtë. Dhe udhëtari tjetër gjatë natës kishte një mace dhe macja preferoi që ti qëndronte afër krahërorit. Po. Udhëtari tjetër që nuk e kishte, pra ndroi jetë sepse ngriu nga i ftohti, kurse udhëtari që kishte macën në krahëror i mbijetoi. Pra është pjesa e metaforikës që tregon vlerat shëndetësore për sa i përket këtyre krijesave. Patjetër që edhe qeni ka këtë gjë, por që duam ne vendosim ta bëjmë këtë temë sepse kemi parë shumë, le ta themi, studime që janë bërë, të cilat ishin studime jo vetëm nga ana psikologjike, por edhe nga ana fizike. Fizike, shëndetësore. Shëndetësore, dhe nuk e dinim nëse është e vërtet apo jo, nëse funksionon apo jo. Një gjë është e sigurt, që të mbash një mace në shtëpi pa diskutim që të bën të ndihesh mirë. Pra ata që i duan, sepse ka edhe nga ata të cilët nuk i duan, edhe ata që s'kan kohë të perren me ta, nuk po futem në ato hullira. Të bën më mirë fizikisht apo psikologjikisht të mbash një mace? Edhe fizikisht dhe psikologjikisht. Sepse nëse trajton një organ, trajton dhe trurin. Imagjinoni, ka efekte për të përmirësuar dhe simptomat e depresionit. Çfarë ka një person depresion? Ka luhatet tensionit emocional, ka ankth, ka pagjumësi, ka labilitet ose ndryshime emocionale, siç e thash edhe pak më parë. Dhe macja çfarë bën? Trupi jon ka sensor elektrik. Ka kudo sensor elektrik. Trupi ynë nuk ka asnjë vend që mos të ketë këto sensorët bioelektrik. Dhe çfarë është në depresion? Këto sensorët elektrik bien, edhe trupi jon konsumon ushqim do me thënë orar pa orar, amigdala aty që është një përtham, nuk funksionon mirë, dhe ne i themi ka një shtim të funksionit të oreksit, pra ajo që quhet hiperoreksi. Çfarë bën macja? Macja bën të mundur që nga trupi njeriu, nga disa bërthama, të çlirohet hormoni oksitocinës dhe macja përmirëson dhe pjesën e gjumit. Pra përmirëson dhe hormonin e melatoninës që prodhohet nga disa bërthama suprachiasmatike në tru. Imagjinojeni, që u thash pak më parë për kockat. Ktu kur ne kemi këtu në pjesën e kockave ne kemi ligamente, tendina, kartilago, dhe këtu është një frekuencë e cila luhatet nga 13 deri në 45 Hz. Pra, jo megahertz, shumë e madhe Hz. Dhe pjesa e këtit, sepse është njësia mace, cila matë pjesën e tringëllimës, ose të ashtë i shuajturës zhurmë. Dhe zhurma elektrike, ose mjaullima, ose ajo zhurma fiziologike që unë e quaj, çfarë bën i lehtëson, mbyll dëmtimin e këtyre tendinave, pra ku ne kemi një dëmtim ose kur ne kemi ndyrë dhe një shpatull.
një pjesë të artikulacionit që quhet radiusi dhe ulnës, pra e ndihmon që të trajtohet ose që të shërohet më shpejt. Tani, nuk është se ndihmon e shëron. Dua ta theksoj këtë, se nuk është se le ta themi nxorët krahun, merrni macën, vendoseni sipër dhe u shërua. Ne po themi çka. Po mendoja çka. Maca. Ka efekte pozitive. Ka efekte pozitive dhe imagjinojeni. Afat gjata. Afat gjata, të themi edhe diçka. Të ushqesh një mace është më vlefshme se sa të përdorësh 6 paracetamol në ditë. Po, Turqia e ka këto, Stambolli është qyteti i maceve, domethënë nuk e kupton. Shumë mace dhe është në të vërtetë fantastike, por u thash edhe pak më parë, të ushqesh një mace me dashuri dhe me afrimitet, për mendimin tim është më vlefshme se sa të marrësh 6 paracetamol në ditë. Okej. Okay. Domethënë qetësusa kurdo herë, dhimbje koke, çrregullime psikoemocionale. Vajte një mace, ushqyerja e saj ndihmon mjaft shumë sistemin nervor autonom. Sepse shton oksitocinën, dopaminën, serotoninën, norepinefrinën, epinefrinën, ose më saktë disa hormone të cilat qetësojnë trupin e njeriut. Dhe po të e zëm, ne kemi bërë një konflikt me një person. Nëse ne shikojmë aty me një krijesë të tillë, me një qetësojmë. Pra në ndryshojt vajbi. Me të vërtetë? Po, më kanë ndodhur mua. Dhe kanë qenë ndjem të mi që kanë parë që unë isha në një mënyrë të caktuar dhe sa po u futa në shtëpi dhe pash dy maçokët e mi, ndryshova komplet. Dhe thanë, wow, ma, po ti ishe pak më përpara. Ma, u thashë edhe pak atë më parë që kur personi ka një akumulim të energjive negative, pra kur, sepse çdo person ka një aureol. Ka një aureol që o është person, do me thënë që është i shëndetshëm, e ka shpirtin të bardh ose nuk e ka shpirtin të bardh. Çfarë bën macja? E kupton dhe përpiqet që të fifi energjinë. Domthon të zotit të saj, pjesëtarit të familjes. Okay. Shkon aty afër dhe i përfit energjinë ose ka dhe shumë gjëra. Unë për personalisht jam mbaj mace, kryesisht kam një maçok. Kur vin pjesëtar të cilët kanë energji negative, domethënë nuk kanë afrimitet, janë dhe persona të cilat nuk janë dashamirës, po? Jo përkundrejt këtyre krijesave, po dhe përkundrejt njerëzve, nuk i afrohet dhe ikën me vrap, del direkt nga shtëpia. Ndërsa kur vjen një person që është me dashuri, me afrimitet, qëndron aty. I afrohet. Dhe krijon dashuri. Domethënë macja nuk është se kur të afrohet kërkon vetëm ushqim. Kërkon që të heqë dhe pak energji negative. Kemi fjalën te pjesëtarët e. Pra, mendon për ty praktikisht. Domethënë kujdeset. Kujdeset. Mendon për ty, shumë saktë. Faleminderit shumë që ishe sot. Të lutem. Faleminderit, faleminderit. Edhe ju them edhe diçka. Fundit. Për mendimin tim, kjo është një mendim personal, edhe për gjithë teleshikuesit. Një person ose një njeri që nuk do këto krijesa, për mendimin tim, nuk i do as njerëzit. Okej, okay. Edhe unë jam dakord, kafshët duhen, edhe ne jemi një popull që nuk i duam dhe aqë sa duhet kafshët. Me gjitha të falim diri edhe njëherë që ishe sot në program, dëshimi nesër pash. Dëshimi nesër pa tjetër, s'keme ku shkajmë këtu. Ditë të mbarë që të gjithve, pafshim. Ditë të mbarë.